şeye gizem... Ofalı. Ofalı. OYF. Organizata... OYF ofalı. Forza e ligjit, më thënë më bën e lëmsh. E ka dhënë efektin e parë. S'është organizuar bash operacion. Operacioni Forza Ligjit. Operacioni, okay. Nuk është OYF mino. Unë nuk. Unë nuk. Ma mirë ta shisë kam hall. Okay. E dha efektin e parë. Kë kapën? Aman, kë kapën? Skënderbeun. E kapën? Yes. Ale ku i than? Me gjithë ato punë. Ku më prend me tal ti mu në mes të Tiranës? Kush ta ka bler talin? Ku i gjetë legët e talit? I kujt ka qenë kali? Trego burimin e kalit. Yes. Nga ka ardhur kali. Edhe në fund fare, Skënderbeu është pa... Kalë. Kalë. Pa kalë. Ndijeni pak. Ja dhe këngjeni. Para vërtetimin nga operacioni Forca e Ligjit, organizata Forca e Ligjit është ajo. Yes. Edhe pas vërtetimit. Pa. Skama. Nuk ka. Ama vëndi nuk ja ka nërë, se mund të kishin morë dhe në vetë, mund të kishin morë dhe tokën. Ja, se toka opronë shtepë. Toka o proshtet, e ka bo, e kena bo me legët tona, që në atë kohë e kena bo. Stadiumi Skënderbeu. Qa ka me Skënderbeu? E hi, skallën, me vratë të shi Skënderbeu. Në këta ludhe, dene, qiko, sot nuk ta më turqë. U se që fillojnë nga Skënderbeu dhe i sot, ti kapin gjithë. Ti gjithë, oke. Ora, që nuk shikoni pak dhe vrana kontin? Ky që bëri kanun, lek duka gjinin. I ka leka, gjitha toka, prona gjitha. Gjitha leka. Shikoni që nga to se kjo punë. Ku e gjeti lekët e letrës kë lekë duka gjini që boni kanunin? Sigurisht. Ku e gjeti librin? E shikoni pra që ka në momentit të gjithë kanunin. Këto prona, këto vila e, këto ulisht, ku i lakë, ku i lakë. Këto gjona. Sigurisht më, këto topijate, muzakajte, që janë gjithë. Gjithë.